Tonita, si që është tradita shme, monumenti i pavarësis merë një pamje të rejtë gjdo 17 shkurt. Cili është mesajji që për cilë këtë vit New Born? Atëherë ne këtu ndodhëm e pranë në Newbornit që aktualisht do thotë që nga nata e mbrëmshme ka ndryshuar pak sa është No New Broken Republic. Këtë vetë si pas Fisnik Ismailit i deatorit të ti do thotë se nuk pranohet dëshiron të përqoj një mesaj që këtë vetë është politik dhe nuk pranohet një republik e fyrë, si që thotë ai duke nënkuptuar edhe një kundërshtim dhe asociacionit të komunave me shumit sërbe, si që thotë ai që nënkuptan potencialisht krijimin e një republike tjetër që do të nënkuptan të kështu edhe një republik të fyrë të Kosovës. Ndërko, Ismaili ka thënë që përshka këtë ngjyrave dhe kontekstit politik në të cilin ndodhët edhe Evropa e bota, këtë vetë një bërë një kushtohet edhe Ukrajinës që ta shumë o përbalët me agresorin do të thotë me Rusinë.